Gazetari, regjizori dhe moderatori Dimitër Gjoka u nderua këtë të hënë me titullin e lartë mjeshtër i madh nga presidenti Ilir Meta. Për vite me radh, Gjoka ka qenë folës i lajmeve në ekranin e Top Channel. Gazetari vlerësohet si personalitet dhe figurë shumë e dashur e ekraneve tona prej dekadash. Në ceremoninë e dekorimit, presidenti Ilir Meta u shprej lumtur që i propozuan vlerësimin për të nderuar Dimitër Gjokën me titullin e lartë dhe të merituar mjeshtër i madh. Dimitër Gjoka është pasuesi i denjë gjeneratës që themeloi ekranin e parë në Shqipëri dhe një prej profesionistëve të parë të ekraneve private televizive që sollën modernitet në mediat tona. Me një karrierë 45 vjeçare në fushën e medias, si autori 10 skenare filmash, programesh dhe dokumentarësh, Gjoka është frymëzim për brezat e rinj që synojnë suksesin në fushën e televizionit.